Po ka nisur pakënaqësitë e para zoti Berisha, Dashnor Sula është tërhequr, sepse nuk e keni futur në listë mbyllur, ka qenë më i votuari i primareve. Absolutisht. Asnjë gjë e tillë nuk ka, ai është një njeri i respektuar, i respektuar plotësisht, nuk mundet kursesi që të mbajë një qëndrim, por kjo listë këto mundësi kishte. Është përjashtuar nga lista apo ka qenë në listën e hapur? Jo, lista e hapur s'është përjashtuar, as mund përjashtohet, por ai ka meritat e veta. Natyrisht nuk mbase se di se unë po marr vesh nga ju. Keni Se ky komunikuar është vetëm problemi. zotin Sula? Jo, Ju ka s'kam dërguar komunikuar. zoti Sula mesazhe për Mund të tani ky imi këtu ka mira mesazhe, edhe mund të ketë dërguar, nuk e përjashtoj mundësinë. Por kjo që mund t'i them, ai është njeri i respektuar. Zoti Berisha, po e zhbën kjo procesin e primareve sepse ai ishte më i votuari në qarkun e Elbasanit. Po. sigurt në listën e Elbasanit. Nuk është në listën e Mos shkoni, sigurt. Jo, shiko, mos shkoni në ekstreme. Primaret janë një kriter themelor, Edhe me diasporën ka qenë angazhuar. ja, pa diskutim, me merita.